edhe pse është pjesë e këtij projekti në një bashkëpunim, reperin Ledri Vula nuk e pam të praneshëm. Për mungesën e tij dhe ish menaxherit Shoshi, Buta ka disa fjalë. Nuk jam mirën me guest list, nuk e di ku shoj ftuën sa kështu, po besoj që janë. Thasht me orë se di avin, nuk e di kështu, po si kum shur kush ka me orë ashtu. Tamam, promoter nuk jam, që me ditë ato.